Reformat e ndërmarra nga Shqipëria në jetën politike dhe sociale duhet të shkojnë edhe më thellë. Kjo është deklarata e ambasadorit gjerman në Tiranë në çeljen e konferencës tetori gjerman. Ambasadori komentoi edhe krizën politike për të cilën tha se zgjidhja duhet të vijë nga vetë politika, ndërsa ka apeluar palët që të ulen në tryez dialogu. Ambasadori i Gjermanisë në vendin tonë Peter Zingraf tha se kushtet e vendosura për Shqipërinë duhet të plotësohet. I pyetur në lidhje me kushtet të vendosura nga Gjermania, Zingraf tha se kushtet janë artikuluar për para marrjes së këtij vendimi. Debati në Bundestag ishte i thellë dhe serioz. Kjo, ashtu siç është shprehur dhe një gazetar gjerman, është një dëshmi që Shqipëria do të pranohet në Bashkimin Evropian. Në të vërtetë, Bundestagu ka formuluar disa kushte që duhet të plotësohen. Në një hap të parë dhe më pas në një fazë të dytë duhet të plotësohen kushtet e tjera. Është e rëndësishme që të theksojmë tani për tani, po pritet se çfarë vendimi do të marrin dhe vendet e tjera në Bashkimin Evropian. Kushtet që u formuluan ishin artikuluar prej kohësh para këtij vendimi. Sa i përket zgjidhjes së krizës politike, diplomati gjerman u shpreh se Gjermaninë nuk e shon rolin e ndërmjetësin. Ai tha se tryeza për reformën zgjedhore është një sinjal pozitiv. Jam i bindur që zgjidhja për konfliktin politik duhet të nisë nga partitë politike, nga institucionet shqiptare. Gjermani nuk e shon rolin e ndërmjetësit. Ne kemi ofruar mbështetjen tonë teknike. Pjesëmarrja në tryezën e reformës zgjedhore të shumë partive politike ishte një sinjal pozitiv. Deklaratat diplomati gjerman i bëri në një aktivitet në kuadër të tetorit gjerman.